Në qendrën përkujtimore Blac të Hanit të Elizit, është hap një ekspozitë e cila përmban 24 fotografi të eksodit 99 në Blac, Stenkoc dhe Qegranj. Jam pikrish këto fotografi në mesin e fotografive të shumë të fotografit Aslan Krasniqit, ai i cili ka vendosur që në këtë përvjetor dhe me theks të veçant edhe në 60 vjetor në fillimit të fotografisë ti, ti ndaj me publikun dhe unë ka knacin që zotrin Krasniqit ta kemi këtu në studio dhe të na tregoj më shumë rreth këtyre fotografive dhe sfidave të shumta me cilat ai ka mundur që ballafaqohej gjatë realizimit të tyre. Zotri Krasniqi, faleminderit shumë për kohën. A të rrë shmërëci që t'ju kemi sot këtu dhe t'flasim për këto fotografi ka që do me thënë se për popullin shqiptar. Ju keni realizuar fotografi të ndryshme. Unë do doja që bisedën t'a fillonin pikrish me atë si ju keni hap arkivin tuaj dhe në një arkiv ku është i pasur me fotografi nga më të ndryshme dhe të shumëta. Pse keni vendosur që pikrish në këtë 24 vjetor të hap një ekspozit të tjilë? Drejt me thonë, nuk e di, unë i kom rrujt ato deri tani, edhe si vjetë 24 vjetore i qlirimit, dhe kjo 24 vjetor ka shumë dëmëthanje edhe për ata i përzgjodha dhe 24 fotografi, që e latë janë shumë i qatë fotografive janë në Blac, në kërë të thëmë Blac në anën Macedonën, në përtej Kufirit, se nuk kom pas mundësi më fut në Kosovë atëherë. Dhe aty kom fotografuar, disa fotografi kom ba aty. Pastaj, për me plotësuar 24, që t'jenë pak të ndryshme, vetëm Blacës, jo, po dhe Stenkocit edhe Qegranit. Këto janë, rastësisht, se unë kom 4 të herë që i ekspozoj në Blacë, në qendrën përkujtimore. Edhe si po, këto janë fotografi që nuk i keni prezentuar më parë. Jo, këto janë për... Dështë anë një dhe këtu ka... Disa nga to ishin që janë për prezentuar për herë të parë. Fotografi janë për herë të parë, kështu që... Ishte e vështirë që të bënit përzgjedhje të këtyre fotografive marë parasysh se ju treguat se keni një arkiv të pasur me fotografi të shumë. Tash, drejten, mi thonë drejten, këtu në Blac, Stenkoc dhe Qegranj, nuk kom pas shumë fotografi, su kur në Kukës, apo në kampin në Turqi, apo tjera kampe, venet tjera dhe në Belgjik. Nuk e kom pas problem me përzgjedhër, se kom punu vazhdimisht, seleksionoj vazhdimisht. Me gjithë se, unë kom pas një problem, në bitin 2014, do të thëmë, më është vjedhë arkivi, dikun 400.000 fotografi janë vjedhë në Shkupë. Dhe prapë këmë gjithë dhe kam fotografit e eksodit i kam, të gjitha i kam. Keni arritur që t'i riktheni ato fotografia? Jo, ato kanë shpëtuar faktikisht, se i kom pasë në negativa dhe i kom digitalizuar edhe i kom shpëtuar. Unë jem autor i mbi 1 milion fotografive, gjithsej, flas për 60 vjetë karjerë. Apo që me qujtë për punë, një punë shumë vjeqare. Po, unë i rrujë, tani janë të digitalizume, i kom fotografit të gjitha në hard diske, së cilat i rrujë shumë me kujdes. Cila ka qenë pjesa mos fiduese të qenit fotograf në atë ko? Prisni për në fillim. Po, që nga fillimet e juaj, a dirit e pjesa e luftës më pas? Në fillim ka qenë një loj, nuk lodrë, me thonë, shajria të redhe, një miku im kishte një aparat fotografik, dhe thash, a ka më cita ma i përshkët aparat? Tha, po, du është, më ndonë diçka me banë, thash, kam një radio, nuk kam asë gjënë qëtër, me e pradhjen, thë tjep aparatit. Edhe ashtu kom fillu me qujtë refugjata më njerës të debuar, që ishën larguar nga Kosova në Macedoni, për të largu përshkurën në Turqi, ku isha adhune, pe atyne, që u largonëshin për në Turqi. Edhe kështu e kom fillua rastësisht. Pastaj kom shku në Shërbim Ushtarak edhe atje kom përcjell një kurs fotografik. Mas Shërbim Ushtarak unë kom shku në Belgjik, edhe atje kom vazhdua dhe kurse, kështu ka fillua. Pastaj ka shumë për të thonë nga Belgjika, në Belgjikë për shumë mergatën atje këmë fotografuar shumë, këmë shumë fotografi. Pastaj këmë shkuar në Turqi, nëse do në mi e thonë pak shtumë. Po, pa tjetër. Po, në Turqi, vitin 70, ku këmë
taku e mergimtar tanë, apo si me quajt atje në Turqi, se ku shkojnë atje. Edhe, do më thënë, kom taku në Istanbul, në Burs, në Gjöl, Kerman Mustafa Pasha, e këtë djerë, po kom, në Burs kom taku shumë shqiptar. Atje kom dajtu në atë kohë 4 muaj. Edhe kom kryu një rreth të meqve shokve atje, kom fotografu e mjaft, kom mjaft fotografit ati të asaj kohë. Pastaj, këtu e në Belgjikë, normal, se atje isha i vendosën, edhe kom vazhdu, su kur për shumë në 79-ën, kom qenë në Amerikë, New York, 81-ën ashtu, 85-ën, më falni, edhe 92-ën, të 3 herë që kom shku në Amerikë atje, që kom mujtë me gjithë, me takue, me rgjimtarë, kom fotografuar. Edhe dalim kështu për mas me përmen krejtë se ka shumë, dhe vitin 95-6 kanë fillu e ato protestat e famshme që protestonin e Kosova Republike, ku e divne. Pastaj 98-99 kanë fillu ato mbledhjet që ishte në NATO. Ta në kohën këmë qenë aty. Pas në atos këmë qenë në Francë, në Rambuje, e dini, pa, besoj, Rambuje. Pas në Rambuje, së Paris, edhe pas taj këmë fillu e kompet. Ja kështu. Marë parasysh, po, t'i këthejmë edhe njëherë ekspozitës e cila është hapë sot. Pa t'interesuar që të shihnin këtë ekspozit, a vizitonin atë? Pa ta që ishin të ftuara sot, për shemull, ata të gjithë vjen interesuar, të gjithë e kanë parë ekspoziten. Nuk po thom që ka qenë masiv podiunës, po thom të është 100 veta, kanë qenë 100 veta, sa kanë qenë të ftuar. Normal që jenë interesu shumë për këtë fotografi, mësë më interesu, mësë më shiku, është pak pështirë. Kishtë edhe tjerë që i largonin, se nuk donin me i pase, ishin problem të kujtime të asaj kohë, po ka qenë shumë interesantë. Diri kur do të qëndroje hapur kjo foto ekspozit? Kërësot ka pas për të marua, po unë e kom lanë atje për me ardhë ma shpejt, këtu në ftesën e tuaj, edhe pasaj fata një thirje nga një televizion për mes me përmend, që donin të bojmë një reportaj nesër në ora 6. Në hame kështu që miro, po që e lash atje. Më mirë. Po, në vend. Zotri Krasni, që marë parasysh se ju shënoni edhe 60 vjetor në fillimit tuaj të fotografis. Si do e përshkruanit me një fjallë ndoshta profesionin e juaj në këto 6 dekada? Unë pe tham ma mirë pasion se profesion, sepse profesion i paguet, kurse pasion nuk paguet, edhe unë e kom qenë i paguar kur për këtë punë 60 vjeqare. Më jam krenar për këtë punë që e këmë bërë dhe tash. Gjitha gjohë e këmë bërë me mjetët e mija me ndihme në askujtë. Zotri Krasni, që unë ju falenderoj shumë për kohën që ndatë në mënyrë që bashkë të realizojmë këtë bisetet, kuptojmë më shumë rrët fotografive të cilat ju keni realizuar në dërvite. Falenderoj shumë, a më bëjmë shtu diçka? Po pa tjetër. Nëse komë si. Unë kam një banes në Fushë Kosovës, ku komë hapë një galeri. E thëmë këta sepse nuk këm pas mundësi e kërfar ndime për të hapë një galeri dikun me ekspozu fotografi. Aty unë e këm ba galeri. Për galeri, kur është ba? Këm shumë fotografi, këm fotografi të Eksodit, këm fotografi të Rambujes, këm fotografi të ato që i përmenet e gjitha Parisit, këm fotografi të grafiteve që nuk i përmenem, grafitet janë të fotografura në hyret e Gjilanit, ku thuhet faleminderit NATO, faleminderit Amerikë, faleminderit për gjitha ta që banë që sot të jemi të lirë. Gjitha ato fotografi mund më pa në galerin time në Fushë Kosovës. Mësoj se shumë shpejt edhe do të vim dhe ta vizitojmë këtë galerin tuajen. Pikër është pra ta e thash. Do të qijemi shumë shpejt atëherë. Faleminderit shumë, knatësi. Faleminderit juve. Miqtë dashur, pas bisedës me Zotrin Krasniqi, edhe njëherë është kuaj që të shohim ofertat e miqve të anafarisit.